Mirë se vini në video mbi 10 restorantet me ushqimin më të mirë në botë. Në Francë, gjeni restorantin Mirazur, I njohur për platat e tij të freskëta dhe unike të detit. Nuk është për të humbur. Në Spanjë, El Celler de San Roca është një tjetër destinacion I paharrueshëm. Ushqimi katalanas është absolutisht I mrekullueshëm. Italia është një tjetër vend që s'mund të lihet pas dore. Restorant Osteria Francestana flet vetë për veten. Japonia me restorantin Den ofron një përvojë gastronomike të jashtëzakonshme. Sushi I freskët dhe gatimet e tjera lokale janë për t'u provuar. Noma në Danimark është një tjetër destinacion I jashtëzakonshëm. Me platat e tij nordike të përgatitura me përkushtim dhe kreativitet do t'ju lënë pa fjalë. Në Perë Central është një restorant që do t'ju mahnit me larmishmërinë e ushqimeve të tij. Amerika ka një ndjenjë unike për ushqim. 11 Madison Park në New York është një destinacion që duhet të vizitoni. Restorant Gagan në Tajland është një tjetër restorant që duhet të vizitoni për shijen e tij unike të ushqimit. Arpgen në Francë është një tjetër restorant që do t'ju lërë pa fjalë. Me platat e ti vegetariane, këtu do të gjeni një përvojë gastronomike të jashtëzakonshme. Në fund, por jo më pak I rëndësishëm, është Maido në Perë. Kjo perla e ushqimit, e cila kombinon kulturat peruviane dhe japoneze, do t'ju lërë të mahnitur. Këto janë 10 restorantet më të mira dhe më të shijshme në botë. Cilën do të zgjidhni për të provuar të parën?